Përshëndetje, tashmë student. Tashmë besoj se u mësuam me këto video tutorialet. Vazhdojmë me video tutorialin për seminarin e tretë, ku do t'ju tregoj dhe do bëjmë disa ushtrime, disa shembuj me të gjithë argumentat le të themi që pothuajse kemi cekur, kemi trajtuar deri tani. Kryesisht do merremi me dy shembuj, që i bie të shikojmë shumë argumente këto dy shembujt dhe do keni të dy ushtrime që do ja lej të pazgjidhura që t'i zgjidhni ju. Pra, shembulli i parë e nisim pas sepse këtë material pastaj do t'i dërgoj, kështu që do t'i dërgoj edhe në file edhe video tutorialin do keni edhe falet e ekzekutueshme. Po ndërkohë dalim në Eclipse, hapim Eclipse-in. Siç kemi mësuar tashmë, për me krijuar një projekt, do krijojmë një projekt të ri për seminarin e tretë, Java Project Seminar 3. Finish. Këtë këtu nuk me intereson, don't create. Atëherë ja ku i kemi seminarin e tretë si vazhdim. Pra, sërëse ne kemi bërë, sepse nuk kemi krijuar asnjë fajl. Unë para praktisht i kam zgjidhur këto dy ushtrimet, por se tani do të shikojmë hap pas hapi në projektin që jemi krijuar këtu bashkë dhe do të shikojmë gjërat hap pas hapi. Atëre, pozicionohemi tek seminari 3, klikojmë me djathën ke SRC-ja, New Java Class. Emrin e klasës në këtë rast do t'ja vendosim të parit shembull. Shembull 1. Do të shikojmë gjithmonë pjesën e metodës main që na duhet për ekzekutimin e këtij programi dhe japim finish. Dhe ja ku është klasa që na krijuar neve. Këtu do punojmë ke shembulli 1. Po marr edhe pjesën e kërkesës, po e pozicionoj këtu, kjo ushtrimi që kam pasgjitur më përpara. Dhe pjesët e kodit të tjera që do ndodhen hap pas hapi. Atëre, në këtë shembull realisht do shikojmë 8 pika të ndryshme që kanë ndarë në pika të ndryshme. Dhe pjesa e parë kush është përdorimi i variablave. Pra, njësia më e vogël le të themi ajo pjesa e atyre variablave, atyre tipeve primitive që përveç stringut që nuk është tip primitiv, por është një tip i përbërë dhe këtë do shikojmë pak edhe më vonë. Të gjithë tipet për memorizimin e informacionit të ndryshme. Që të shikojmë përdorimin e të pesta këtyre variableve: int, double, char, string, boolean. Variable që mund t'i keni parë dhe në gjuhë të tjera programimi që mund t'i keni bërë si C++ ose gjuha C. Jo të gjitha sepse ke gjuha C nuk i gjini disa për i tyre. Atëherë, e nisim me pikën e parë. Me pikën e parë, e gjithë pjesa e kodit që kam rezervuar për pjesën e parë, pa marrë pa kopjuar dhe pa vendosë këtu, dhe pas të shikojmë hap pas hapi. Si që kujtë edhe herë, kjo është një comment stil, pra kjo nuk ka influencë, ta është kërkesa, nuk ka influencë farë të kodi, është një comment e përdur për në tipin e tagjeve, pra slash yll, yll slash për të mbyllë. E gjithë kjo pjesa pra është koment me shumë reshta. Kurse këto këtu dy herë slash kemi thënë, janë ato komentet që kemi përdorur për një resht. Atëherë, këtu kam përdor tipin e komentit për shumë reshta, thjesht për të bërë pak dallimin me këto komentet e tjera, dhe si shikoni edhe me ngjyrë të tjera shfaqet. E ku e kryoja klasa, emër shembull 1, pra korespondon emri i falit me emrin e klasës, siç kemi thënë gjithmonë, sepse ndryshe do kishim probleme. Ja ku fillon metoda main, ja ku mbaron metoda main, hapet këtu, mbaron këtu. Ja ku hapet klasa dhe mbaron këtu. Çfarë kemi? Pjesë kodi që do ekzekutojnë instruksionet duhet jenë brenda metodës main, kemi thënë. Fillim me rall. Unë për çdo pikë, pra kjo është pika 1 në këtë rast, kam marrë këtu pikën 1 dhe kam përdor këto variabla. Atëherë, variabla e parë është tipit int dhe nuk kam një, faktikisht kam 1, 2, 3 variabla A, B dhe P2. Pra, unë mund të përdor një herë tipin
njëherë tipin, dhe mund përdor shumë variabla duke ndarë me presin e njëra tjetra. Vetëm fund fare, kur ta mbyll instruksionin, du ta mbyll me pik presje. Pra unë realisht këtu, duke vendos njëherë tipin int, numrat plot, kam deklaruar 1, 2, 3 variabla. Që ndryshe si do t'i bënim këto, do t'i bënim duke i deklaruar tek e tek që se doni int a pik presje, int b pik presje, int b2 pik presje. Po këtë rast, pse jo, edhe për kursuar të kursuar ose për të optimizuar pjesën e kodit, mund të përdorim këtë variantin këtu që me një deklarim të tipit rendisim të gjithë variablet e tjera. Këtyre realisht po të duam që këtu mund t'i japim edhe vlera. Për shembull, baraz 2 do thotë që a-ja është thjesht deklaruar, kurse b2-shi është deklaruar, por si është dhënë vlera 2. Në rregull, kjo është ajo pjesa përse ai përket variableve. Kështu siç kemi përdorur për variablen int, këtë mënyrë kam përdorur edhe variablen e tipit double për numrat me presje. Dhe kemi dy variable tipi double, x dhe y. Kjo tjetra këtu, char, është një variabël tjetër që përmban një karakter. Duhet dini pak që inti është një përka një shtrirë prej 4 bajtë është numri. Pra, po të mbani mend që kemi diskutuar, keni edhe kjo pjesa e leksionit, të janë dy fuqi të dhe di 2 bite. Nga minus 2 fuqi të rëtë 2 bite, minus 21 është përshenjën, dhe i shtrirë e numit dhe i 2 fuqi të rëtë 2 bite, minus 1. Double ka 8 bajte, qari ka 1 bajte, pra 8 bite, dhe karakteret që vendose në bajt midis të njëzave teke. Pastaj stringa që nuk është tip primitiv dhe shikoni edhe në qyra del ndryshe, pra është të mamë si një tip klase, pra kemi deklaruar një string tipi me emrin S dhe i kemi dhënë se vlerë këtë vargun e karaktereve këtu për shëndetje që marrëm me pikë çuditëse. Tjetër, kemi dhe variablen e tipit boolean, emrin i kemi dhënë bool, dhe e kemi dhënë vlerën false. Kjo mund të marrë dy vlera, o false o true. Pra, o false jo i vërtet, o true i vërtet. Kjo është përsa e përket pikës parë që ishte për përdorimin e variablave. Deri këtu mund ta ekzekutojmë kodin, po nuk ka se çfarë është rregull, gabime nuk kemi, po nuk ka çfarë të afishoj, çfarë të na tregoj, le të themi. Tani vazhdojmë me pikën e dytë, përdorimi operatorëve binar aritmetik. Që kemi mbledhjen, zbritjen të standardet, shumëzimi, pjestimi dhe modulin, pra që jep mbetjen, kemi e pande. Që vazhdojmë marë pjesën e dytë kodit që kam rezervuar për këtë rast, dhe këtu të shikojmë disa elementë të ndryshëm që t'i kuptojmë edhe më mirë, le të themi këto pjesë. Atëherë pozicionohemi këtu dhe ja ku është pika e dytë. Pika e dytë përdorimin e operatorëve binar aritmetik. Atëherë veprimen me numrat plot. A-ja baraz 5 minus 2, pra unë bëj këtë veprim 5 minus 2 dhe memorizoj vlerën 3 i pije ke variabli a. Bëja baras me 3 her a plus 1, do të thotë që unë bëj 3 her 3 që ishte a-ja, 9 plus 1, 10, pra vlera, shumëzimi bëhen fillim, pra respektuar rregullat e matematikës për veprimet. Përveç se kemi thënë neve në qofse doja të jepja përparësi veprimit a plus 1, i bie që a plus 1-shin të vendosja në klapa. Se kemi, që kemi thënë, në matematik, klapat japin gjithmonë përparësi. Veprimit të klapi japin gjithmonë përparësi. Të parë. Dhe pastaj, çfarë bëjmë? A modul B. Pra, dhe kjo kë B2-shi i bie në japin mbetjen, pra. Sa herë ju në bëja kë aja dhe ngel mbetja. Atëherë, përse përket veprimeve me numrat me presje, atëherë, këtu du t'i shpjegoj pak edhe pjesën e operatorit cast, double në këtë rast, dhe si funksionon, dhe ishë një përdëmi ushtrim tjetër këtë, në seminarin e dytë. Atëherë, kur bëjmë pjestimin, kemi thënë, midis një numërve të plot, edhe rezultati është numër, do jetë numëri plot, dhe
pjesa pas prisjes nuk merret parasysh në këtë rast. Po faktikisht ky veprimi i 10 që i bie ishte bëja pjestim për 3, i bie dati 3 pjesa realisht. Kështu që në këtë rastin këtu do memorizohet vetëm 3 shikje numri me prezë, kështu që nuk do kemi një pjestim të rregullt. Që të kemi një pjestim të rregullt, të ta kemi edhe shipën pas presës, përdor para këtu operatorin CASK, të double në club. Do të thotë që më detyron që ky veprimi që të bëhet këtu të jetë veprimi të bëhet sikur janë numra me presje. Realisht si mund ta zgjidhe edhe ndryshe këtë, nëse do hiqja këtë operatorin CASK këtu realisht, edhe këtë bën të bëja i diçka të tillë. Të bëja B 1.0 shumëzim, kurse shembullin që ose mani men kemi bërë për logaritën e gradëve Celsius që kemi bërë 9.0 pjestim për 5. Pra unë që ose bëj 1.0 herë dhe kjo më bën këfime e këti numëri numër double dhe që ose pjestem pasaj me anë edhe rezultat dhe numër double. Që gjithësi e lem ashtu që ishte që të keni pjesën parasysh pjesën e përdorimit sepse ashtu do të japet edhe failin që do të dorëzoj. Po, ta dini që keni të gjithë këto variantet. Tani, momentin e bërjes së këtyre veprimeve si për numrat e plot, duke më përdorur operator të ndryshëm, me i papak të gjithë variantet. Pastaj të shikojmë pak për pjesën e afishimit të outputit. Pra, unë këtu kam përdorur system out print që i afishon të gjithë vlerat A baras. Pra do afishohet A para së vlerën e A-s në mënyrë dinamike, plus para kam bashkuar të stringjet të gjitha me vlerat e variableve në mënyrë dinamike. Pra një string, pra kjo këtu, midis, thonjëzëve, kemi thonë, ashtu do shfaqet dhe në output. Plus, marë vlerën e A-s në mënyrë dinamike, sepse ne para përkish nuk e dimë, gjatë të eksekutimit mund ndryshojmë vlerën e A-s. Plus, bën, e kështu me radhë. Pastaj, kjo është print, do të thotë që nuk dalim në rreshtë të ri. Dhe fakti ishë unë nuk duhet të diqin në rreshtë të ri, sepse nuk duhet të shkruaj të gjithë të këtu, sepse këtë instruksionit dhe dilte shumë i gjatë. Kështu që kam për print të, pasë kam për print të në poshtë që të vazhdojmë me shfaqen e afishimit e dhënave si C-ja, kjo karakteri C këtu, dhe C-ja që është për të stringën këtu lartë. Kanë gjelur dhe pjesa e... Okej. Afishimi është në rregull. Pra kjo është mënyra e afishimit dhënave në output, pra trasim sistemin, pick out dhe print. Pra metodën print dhe printlen për afishimin të dhënave në output. Dhe ja ku i kemi mënyrën e provojmë bëjmë ekzekutimin dhe shikojmë. Dhe ja ku jemi, është kjo këtu e para. I këtë dytën do t'ja shpjegoj tani pas pak. Ja ku është A-ja, B-ja, B2-shi që ishte 3, që ishte në betjen që jepte A modul B, që ishte 3 modul 10, kështu që 3-shi ishte fovet në betja, sepse nuk hynte asë njëherë ke 10-shja. X-i 3.0, B pjestim për A tham 3, sepse ka hun pjesën mas presis, kurse Y-loni që e kemi detyruar e që të bëhe që veprim me prese, ja ku delta ma më shë si gjuhet, 3.33. Këtu në ka dalë bashkuar kjo pjesa e kësajt, sepse nuk duke të sëja, mas kësajt pjesës i bjetë shtoshim edhe një hapsirë që mos bashkuashim këto këtu. Matematik këtu, përveç hapsirës, mund të vendosim edhe një presi që t'indajmë ashtu si t'indajmë edhe si ato, si pjesa tjetër asajt formacionit. Dhe ja ku është pjesa e fundit që është stringa S, dhe ja ku është tu stringa S baras me sa e ka vlerën përshëndetje, ja ku kemi. Tani, po varianti dytë i afishimit dhënave në output. Kam thënë që është edhe përdorimi print fës. Print fëja është edhe në ekziston edhe në gjuhën e C-s si komand. Atëherë, si funksionon? Funksionon, ja ku është A e vendosur. Këtu faktikisht kjo nuk afishon karakterin new line, për ne kam përdorur new line në që të shkëputem. Pra, ky është new line i këtu. Që shkëputëm nga e pjesa tjetër e kodit, pra këto afishimit që shkëputëm nga këto afishimit të që mos ishim bashkë.
nuk është ndryshe. Është ky karakteri i një line, ky këtu. Pastaj aja barras përqindje D. Këto janë specifikues formati quhen që lidhen gjithmonë me një variabël. Kjo këtu duhet përkoj me një variabël kush. Përkon me këtë të parën këtu me A. Pra kjo midis thonjzave e gjitha që vendoset është pjesa e stringës, pra kjo e gjitha midis thonjzave është pjesa e stringës që do shfaqet këtu duke u lidhur me gjithë këto specifikuesit e formatit me këto të gjithë variablet. Kjo këtu është për an, A barras me përqindje D. Përqindje D përdoret për numrat e plotë. B barras përqindje D, ja ku lidhet me këta këtu. B2 barras përqindje D, edhe B2 ishte numri i plotë, lidhet me këtë këtu. Tjetër, X ishte numër me presje, shkruhet si përqindje F. Pra F float për numrat me presje, ja ku është korespondon me këte, duhet korespondon gjithë këto variable specifikuese të formatit, të gjithë to duhet korespondon dhe me këto variable këtu, sepse ndryshe mund t'japi dhe error. Y barras me, shikoni pak, mund të shkruaja përqindje F, normalisht, direkt, por se nuk do doja që ky numri këtu të më dilte i gjatë, për shkakun këtu e kam detyruar që të më dali me dy shifra pas presjes 3.33. Pra këtu kjo na mundson kjo pik 2 këtu. Do thot pik 2 me dy shifra pas presjes. Madje edhe për këtë rastin këtu mund ta bëjmë që të duam pik 2 dhe pastaj ekzekutojmë që të shikojmë ndryshimin që dali 3.00. Tjetër C-ja, ja ku është përqindje C për karakteret dhe S-ja përqindje S për stringjet, përqindje S që duket për stringja ku janë C dhe C lidhen me këto dyja, pra C-ja lidhen me këtë C këtu që është variabla e karakterit dhe ja ku është stringa, kjo këtu përqindje S lidhet për këto këtu. Këto janë specifikues formati, këto përqindje C, përqindje S, përqindje F janë standarde, nuk është se lidhen me emrin e këtyre variablave, nuk kanë lidhje me këto. Dhe këtu mbaron pikë presje në fund dhe ky instruksion këtu. Për afishimin e dënave në output, ja ekzekutojmë pa. Ja ku është 3.00 me që vendosha pikë 2 këtu dhe këtu e kishim pikë 2 me dy shifra pas presjes. Pra kjo është si mënyrë më e mirë kur duat të formatoj këto të dënat në print fë në output se si duat dalin. Pra ne jep më shumë mundësi rreth formatimit të dënës që afishojmë në output. Ndërkohë që këtu për shembull nuk e bëshim dot këtu. Që të shfaqim sa shifra tonë pas presjes. Kjo është sa i përket edhe pikës së dytë. Tani kalojmë ke pika e tretë, pika e tretë e kodit që është përdorimi i operatorëve unar të rritjes dhe të zbritjes. Përgjithsi nga ndanë operatorët unar dhe ato binar. Binar do thotë që ka dy operand, kurse unar që ka një operand. Kjo është ajo pjesa e diferencës me dyave. Vendosim pjesën e kodit për pjesën e tretë. Pra, do të thotë që ka një operand, pra plus plus b. Ky është një operand. Kur themi binar, do thotë kemi dy operand. Pra, siç është kemi një këto veprime, pra a plus b. Pra kjo këtu për shkak 1 2. Pra ky operator është binar sepse ka dy operand. 1 2 5 dhe 2. Atëherë, kemi ripërdor, shiko kemi ripërdor këto variablet e mësipërmi që kemi deklaruar, and dhe b. Pra përdorimin e operatorit unar të rritjes dhe zbritjes plus plus dhe minus minus. Tu kemi a barazë me 2 dhe b barazë me 3. Nëse bëni një veprim të tillë për shembull, keni kujdes sepse këto janë ushtrime tipike që mund t'ju ndodhin edhe provim. Pra, B-ja barës me A++. Sa të jetë lira B-s? Sa me ndoni jo? A++-i, që do thot ndryshë këto operatorët? Plus, plus dhe minus, plus. Do thot, A++-i, si sigur shkrim, A e barabart me A+1. Një të njëgjë dhe për A, minus, minus, jo se shkruaj. A e barabart me A-1. Këto janë operatorët, është direkt, unartë, të rritjes dhe zbritjes. Ndryshe një dhe si para dhe pas rritjes dhe zbritjes, para dhe pas. Ky është pas, quhet, ky quhet para, sepse shikoni pak është vepruar para operandit, pra para kësaj, para variablit B. Është, atëherë, çfarë do të ndodhi këtu? B2 do marrë vlerën e A-s,
apo do rritet a e njerë pas e do marri vlerën. Aja realisht është 2. B2-shi këtu do marri realisht vlerën e as. Sepse kjo do thot A++ si operator pas rritjes do thot që unë i erë e marrë vlerën e as, pastaj e rrisë anë. Ndryshe not me operatorin para rritjes. Pra x i këtu realisht do marrë vlerën 3, apo do marrë vlerën 4, pra bën e rritur me 1. Këtu x-i realisht do marrë vlerën 4. Pra, është se si kur të kemi rrit një herë bën, pastaj e vendosim, e memorizojmë te variabli x-it. Pra, ndryshe nga kjo A++. Edhe këtu ke epsiloni, bie që këtu më lartë bëja u rrit, faktikisht u bë 4, kurse këtu i bie që i heqim një vlerë, minus minus, pra operatori i para zbritjes. Bie të heqim një vlerë 5, pastaj të memorizojmë ke epsiloni. Atëherë i shikojmë ekzekutimin, pra kam përdorur sistema print.nn, pra fishimin standard me print.ln, këtu në këtë rast e këtu, dhe dhe shikojmë pak edhe këte sistema print.ln këtu për atë rastin e karaktereve. Ekzekutojmë. Dhe shikojmë pak outputin. Dhe ja ku kemi outputin. A-ja 3, thamë, jemi në rregull. A-ja 3, por realisht B-ja do jetë 2. Ja ku është B-ja 2. Pra ka marrë vlerën e A si ishte në fillim 2. Po edhe A-ja në vetvete është rritur, në? Dhe vlera A që kam bërë, ja ku, që kam fishuar është 3. Po ama B2-shi këtu ka marrë vlerën e A si ishte në fillim, pa u rritur A-ja. Pastaj, kemi afishuar vlerën e B-s që B-ja ishte 3, realisht sepse po të shikoni këtu B njëherë, e rritëm njëherë, u B 4, po e zvoglum po këtu. U zvoglum dhe u B 3, kurse vlera x-i dhe y-lonit këtu, B-ja në fillim ishte 3. Atëherë, x-i ishte rritur me 1 në fillim, ishte bërë vlera 4 dhe ishte dhënë vlerës variablit x, dhe ja ku është 4. Kurse këtu b-ja ishte 4, atëherë ju hoq 1, pra u bë b barabart me b minus 1, pra hoq 1, dhe vlera e epsilonit bëhet 3, ja ku është 3. Keni kujdes këto pjesën e këtyre, shikojni me kujdes se mund të jenë pjesë kodi që mund të qëllojnë në provim dhe të dini të memorizoni. Pra, ju shkruani anash gjithmonë pjesën e vlerave të variablave, i shkruani diku anash në fletë që të mbani mend se çfarë ndodhi me këto veprime. Keni kujdes. Atëherë, kurse për karakteret, shikoni pak, unë mund të përdor edhe te karakteret një operator plus plus ose minus minus. Siç e dini shumë mirë, ose keni gjuar gjatë leksioneve, po këta janë pjesë higjienike dhe keni librat. Pjesën e karaktereve dhe stringave, kush ka kuriozitet duhet shikoj pak pjesën e librit në shqip, është kapitulli 4 për karaktere dhe stringat flet. Dhe shkojmë pak më vonë, po nëse ka një kuriozitet më shumë që të shikoj pak atë. Sepse deri tani ne duhet kemi parë mirë për duke shkruar librin në shqip të gjithë kapitullin e parë dhe kapitullin e dytë, dhe kapitullin e dytë komplet. Madje këtu kemi cek edhe disa element që janë nga kapitulli realisht që fillojnë nga kapitulli 3. Që të shkojmë pak më vonë të pjesën e këtyre. Kapitulli 3, që është i rëndësishëm, ke strukturat e kontrollit, strukturat if, if, else, e kështu me radhë. Atëre, çfarë ndodh për karakter? Karakteri është A në fillim, po plus plus, që do të thotë? Do të thotë që si pas një tabele Unicode ose kodeve hashi, të gjithë karakterit ka një kod të zbërthejnë. Pra, a i karakteri A në të pojnë zatë të eke, realisht po të hapësh tabelen hashi korespondon një numri që është diku 90 e ca. Dhe, që fëse bëj plus plus ti karakterit, do të që sigurun së postohem me një vlerë mas as dhe kalej, ja ku është bëja. A e kam vlerën fillimin? A. Dhe unë këtu bëj plus plus c, do të thotë që postojnë ke karakteri b. Po ta bëja prapë plus plus c, shkoja ke karakteri c. Dhe të gjithë numra, të gjithë shkronja të alfabetit, që ose njëse për shembull me anë vogël, është, pra ne kemi thanë që ke gjuar programin, ko flasin, për gjithësi jemi case sensitive, të gjithë karakteret e madhe, vogël,
hapësira boshe, hapësira tap, kanë një zbërthim, kanë një kod dhe janë ndryshe. Pra, është ndryshe shkruajtur përshëndetje pa hapësirë, është ndryshe shkruajtur përshëndetje dhe kjo përshëndetje këtu në fund fare kemi shtuar një hapësirë për shkak. Kjo është ndryshe, pra kjo gjitha kjo është një vlerë ndryshe, stream ndryshe sepse ka këtë hapësirën tepër, është ndryshe nga kjo përshëndetje. Pra gjuhë programimi dhe gjithmonë këto kanë diferenca. Dhe pjesa e ekzotimit, pra që do bëhet C+, karakterin se do të arrisja, të smadhoj akoma, do kaloja, ke C, a kështu me ra. Që se dhe nisja nke shkronjat e vogla, A, B, C, D, edhe ato janë të një pas njëshem, pra nga e vogël deri ke X i vogël, për shumë. E kështu me ra, nga e A e madhe, kanë edhe ato një përfesim koti, që shkën nga e madhe deri ke X i ose Z e madhe. E kështu me ra, të gjithë karakteret ka një përfaqësim numri në tabelën ASCII ose Unicode. Të gjitha dhe karakteret, simbolet, x-i, minusi, plusi, shumëzimi, të gjitha ato. Atëherë, kjo është për sa i përket pikës së tretë. Tani kalojmë ke pika e katërt, a variabla booleane. Pala, përdorimin e operatorëve binarë të krahasimit. Operatorët e binar të krahasimi që mund të keni parë në pjesë të gjuhëve të tjera si C++, pra ne kur krahasojmë dy variabla, dy veprime, dhe këto janë ato që neve na ndihmojnë në krijimin e kushteve në përgjithësi, që do t'i përdorin shumë ke struktura të kontrollit apo tek struktura të ciklike for while do while. E kështu me radhë. Janë shumë të përdorur, pra ky është operatori më i madh. Më i madh baras, më i vogël baras, nëse dy numra ose vlera ose dy variable që i krahasojmë janë të barabarta dhe nëse dy janë kjo pikë çuditëse baras, a janë të ndryshëm. Kështu që ne kemi variablen boolean këtu lart që e kemi dhënë një vlerë false në fillim. Atëherë do kemi filluar për ta përdorim. Pra këtu në fillim fare bool 1 e barabartë me bool do thotë që ta fishoj thjesht e vlerën këtu boolean baras me baras me false. Ja, ta ekzekutojmë, ta shikojmë. Ja, kush, boolean 1 barabart me false. Pastaj un ka bërë një veprim, do kam bërë një krahasim. Pra, këto variablat A dhe B janë A ja dhe B janë 3 dhe 3. Ja, ku kemi të bëjmë. 3, 3 dhe bëjmë një këtë veprim të. Në qoftë se A ja është më e madhe baras se B, pra bëjmë të krahasimin këtu, atëre veprimi i kësaj për ky krahasim do ne japi dy vlera të mëdha, o true o false. Pra nëse A është më i madh baras se B, ne jep true. Dhe realisht kjo do të na japi true sepse A është më e madhe baras ose është e barabartë me B. Pra jo që kemi vlera të as 3 dhe 3. Kjo që bul dyshi në afishim do na jepte true dhe faktikisht true na ka dhënë. Kurse bul e barabart me A-ja i ndryshëm nga B, ne e false, kam përdojrë të këtu, ne e false, pse ne e false, sepse realisht A-ja nuk është i ndryshëm nga B-ja, sepse të dy kam vlerën 3, ja ku është, dhe bull 3-shi, do të në japi si vlerën baras false. A shikoni pa këtu, ke vërëndi 3, ju jam rikë thyrë, kam përdojrë print fën që të shikojë, shikoni se si përdoret specifiku formatit për vlerat variablet booleane, përqindje b. Dhe ku është variablet b, presje b. 2 herë slash n për të prodhuar 2 herë karakterin e new line. Vazhdojmë me pikën tjetër. Me pikën tjetër të ushtrimit, që i bie tjetë pika e 5. Kemë shumë e rallë. Përdorimi në operatorëve binar logjik. Ja ku janë binar logjik, endi, or, ose xor. Si kemi thënë, endi është jep true nëse të dy veprimet që bëjmë të dy operandët janë true. Ja ku kemi rastin. Nëse kjo këtu, si kusht, është i vërtet. Nëse kjo kusht është i vërtet, dhe kjo kusht i këtu është i vërtet, atëre rezultate i gjithë endit, pra i të gjithë sa shprehjes tu do jetë true. Për ndryshe, në të gjitha rastet e tjera i bie që
rezultati i gjithë sa shpresë të jetë false. Pra duhet që të dy këto, ky dhe ky të jenë true që rezultati të jetë true. Dhe ku i marrë disa vlera, të janë 2, bën 3 dhe bën 4. Në rastin e parë, e pra ekzekutojmë pak, që të shikojmë edhe pjesën e ekzekutimi, që të shikojmë edhe rezultatet, bëjmë krahasimet. Atëherë jemi bull 4, 5, kjo del false. Pse del false? Kjo e para, nëse a-ja ma e madhe barazi se b. Tani, a-ja është ma e madhe barazi se b? Jo, që këtu bi kushti? Për ne është direct false. Pra bull 4 është false, ja kështë. Tjetra dhe shi, bull 5, nëse a-ja është barabart, barët barës me b. Kjo këtu, ose, b-ja është më i vogël barë se b2, dhe kjo është i vërtet. Kjo është i vërtet, kjo është jo i vërtet. Si kemi thënë në kja ose operatori ose është, që mjaftojnë që njëri nga këto të jetë i vërtet, o kjo, atë rezultati, fund fare dhe jetë i vërtet, dhe ja ku është i vërtet. Kurse x-or, ose preashtuese, është nëse të dy këto, nëse njëri nga, ose detyrimisht njëri nga këto dy veprimet krahasuese, këtu të jetë i vërtet. Jo të dy të vërtet, po të jenë të dy të vërtet, ose të dy të vërtet, atëherë në këtë rast rezultatin e kësaj shprehjes e kemi false. Pra detyrimisht ose detyrimisht nëse njëri nga këto të dyja, o ky i pari, o ky i dyti është true, edhe rezultati do jetë true. Po të shikoni, a-ja është më e vogël barazi se 2, mbese b-ja që është 3, po, kjo është i vërtet. Po b-ja është më e vogël barazi se b2, po, edhe kjo është i vërtet, atëhere rezultati është false, sepse janë të dy të vërteta. Në të kur të dy janë të vërteta, ose të dy janë false, atëhere rezultati është false. Nëse njëri nga këto të dy është true, atëhere rezultati është true. Ky është operatori x-or, ose që një ndryshësi operatori ose përjashtuese. Vazhdojmë pikën tjetër, që është pika e 6. Po shikojmë gjithë këto shembujt, shpresoj mos mërziteni me këtë pjesën e tutorialit, po që janë pjesë e rëndësishme. Përdorimin e operatorëve të përbërë të vlerëdhënies, operatorët e shpejtë përbërë të vlerëdhënies, plus baras, minus baras, shumëzim baras, pjestim baras, edhe modul baras. Shikoni pak këtu, a-ja 2, b-ja 3, b2-shi 4, po përdor gjithmonë të njëjtat variabla. Ekzekutojmë mushtrimin, ja ku është këtu, dhe dalim ke pjesa e fundit, ja ku është. Atëherë, ku e kemi përdorur? Po thuaj se kam përdor këtë gjitha variabla që kemi. A-ja plus baras b, që do thotë, e barabart me a-ja barabart me a plus b. Kështu që në këtë rast a-ja bëhet 5. A-ja shumëzim baras 2. B-ja shumëzim baras 2. B-ja barabart me b her 2. Shqe se si përshkujem shumë. Kështu që b 6. B-ja modul baras 3. Do thotë, shqe se si përshkujem b 2-shi baras me b 2 modul 3. Pra b 2-shi në këtë rast bëhet 1. S-ja, që çfarë ishte s-ja fillim, është string. Pra një varg karakteresh që ka vlerën përshëndetje. S plus baras s. Që që jesoj sigur të mbledh dy erë stringën S dhe i bje që kjo rezultati vjetë përshëndetje piqudice, përshëndetje piqudice, pra dy erë të një të mbledh. Dhe ja ku i kemi në system out println në të gjithë të variablet që i kam ekzekutuar dhe ja ku i kemi. Anë, bën, të dyshin, sën. Më bëni dhe ju, me këto shtrimin më bëni dhe ju eksperimentet të ndryshme që të shikoni se si del outputi, se si ndryshon outputi. Duke bërë dhe me laps në njërë vetë ato logaritë, sepse në provim shu të jetë, që të shikoni vetë i bëni ato logaritë mirë vetë. Kjo është pjesa e shikojmë pikat e tjera që në kanë ngelur. Pika e fundit është atë përdorimi operatorit të kushtëzuar. Përdorimi operatorit kushtëzuar, do shtë të kemi dhe shansi që të shikojmë prapë, është ajo pik pyetje, dy pika. Ky është operatori kushtëzuar, pik pyetje, dy pika. Për shembull, kam bërë një shembull. Nëse a-ja baras, vendosim kushtin fillim. Pra, nëse shtata është i ndryshëm, pra kjo kemi thënë dy vlera, o true, o false kushti. Pra,
para pikpyetjes vendoset kushti. Nëse 7 është ndryshëm nga 3 dhe ky kushti është i vërtet, jepet ky vlera e parë. Jepet kjo vlera e parë 2. 2 pika vlera tjetër. Pra nëse ky kushti është i vërtet, jepet kjo vlera. Jepet kjo vlera këtu, memorizohet e variabla. Nëse ky kushti këtu është jo i vërtet, kjo vlera këtu, që është 5 këtë rastin këtu, memorizohet tek ajo. Dhe faktikisht 7-a është ndryshim nga 3, kështu që bie që 5-a memorizohet te variabli A. Dhe ajo kemi e bëjmë si e bëjmë si provë. Aja bëhet atëherë ta ekzekutojmë pak në pjesën e ushtrimit. Aja bëhet 2 sepse 7-a 7-a është atëherë 7-a është ndryshëm nga 3-shi. Ky është kushti është i vërtet. Kështu që i bie të jepet kjo si vlerë kjo e para këtu. Pra nëse ky kushti do ishte i vërtet, do jepesh kjo vlera këtu. Pra true, kur kjo këtu krahasimi është true, jepet kjo vlera e parë. Kur ky krahasimi këtu është false, jepet kjo vlera e dytë. Atëherë kushti, shikojmë pak, këtu ke kushtet, këtu kanë përdor ashtu, po mund të përdor dhe variabla. Pra, aja është 2. Një këtë kushti që kanë formuar tu është duke përdojë për një ablin a. Nëse aja është me mëse 3, faktikisht nuk është me mëse 3. Kështu që kush meret, meret kjo vlera këtu. Pra, dhe bëja, dhe kjo bëja, më mërëzohet vlera 7. Ndryshe, që mund bëjë dhe veprime, ke këto operatove të kushtezuar. Pra, për përdojë dy për një ablin, nëse aja është me i vogël se B, dhe realisht A-ja është më e vogël se B, kështu që kushti është i vërtetë, bëj këtë veprimin A her B, që i bie 14, dhe faktikisht B dyshi 14 ka dalur. Për ndryshe i bie B veprimin A plus B, që i bie të dilte, vlera 9. Kaq përsa i përket këtij shembulli 1 që kishte shumë element të ndryshëm. Pastaj nëse keni pyetje, më shkruani ose kur të publikoj këtë video në mund të bëni dhe pyetje, komente e tjera. Atëherë vazhdojmë me shembullin e dytë që kisha ndër mend për këtë pjesën e këtij seminari të tretë, edhe pse po zgjatet pak, po shpresoj të jeni dobishëm për ju. Ishim te projekti seminar 3 dhe këtu me të djathën një krijojmë klasën e re, një Java class. Emrin e vendosim shembull 2. Çekojmë edhe pjesën e metodës main që ta gjejmë gati. Dhe ja ku jemi këtu. Po kopjoj pjesën e kërkesës se çfarë do ndodhë dhe çfarë do bëjmë ke ky shembull i dytë. Në përgjithësi kemi do kemi të bëjmë input outputin përveç variablave që kemi për gjithë veprimeve operatore të tashi. Ne shkojmë pak në një konvertim tjetër edhe pjesën e inputit dhe outputit. Ne deri tani kemi parë duke përdor kemi përdor disa shembull duke me objektin scanner, po sot do shikojmë edhe një mënyrë tjetër metritare se si të marrim outputin dhe si të thjerrim outputin. Atëre, ky shembull i dytë dhe këtë do ta shikojmë me dy mënyra. Shkruani një program që lehtëson input nga përdoruesi të dhënat personale si emrin, moshën, qetësinë dhe gjininë. Më pas këto të dhëna i afishon në output duke përdorur Java Option Pane nga libraritë e Javës. Më pas, vazhdon kërkesa, kërkesën e mësipërme zgjidhin në një mënyrë të dytë duke përdorur klasën Scanner. Pra atë që kemi përdorur e kemi parë në disa raste të ndryshme për të marrë një input të dhëna nga përdoruesi. Atëherë, pa humbur kohë, të shikojmë të dy këto mënyrat që janë goxha interesante. Atëherë, kërkesën e kopjuam edhe unë po marr pjesën e kodit që kam punuar për mënyrën e parë dhe pastaj me radhë shikojmë edhe mënyrën e dytë. Atëherë, mënyra e parë duke përdorur Java Option Pane. Kjo është pjesa e klasave që na ndihmon duke përdorur edhe disa dritare ndihmëse. Dhe ja, tashi do të shkojmë direkt në ekzekutim. Pasi kopjova këtë pjesën e kodit, do të shikoni, për ndryshe ju në qofse do ta hiqni këtë pjesën, do shkoni pak. Janë nga Java Swing, në qofse keni luajtur ndonjëri prej jush, importohet Java Option Pane sepse kjo na mëson pjesën e realizimit dritare. Po ta heq atë pjesën aty, të importit, si ke skaneri, shikoni pak.
JavaOption Pane nuk e nje sepse nuk është importuar nga libraritë të Javës. Qose klikoj këtu ke këto dritare, zgjidhet shumë kollaj, mjafton që të klikoj dy herë ke import JavaOption Pane dhe aku rishfaqet lartë dhe jemi pjesa në rregull. Tani, kjo pjesa e parë është për të lexuar të dhënën e input nga përdoruesi me JavaOption Pane. Pra të gjithë të dhënat unë i marr në input nga përdoruesi me këtë mënyrë këtu. Pra unë thras Java Option Pane pik show, kjo është metoda show input dialog. Pra kjo më shfaq dritare. Dhe do e shfaqi me këtë emrin këtu, emri. Pra emri dy pika që do thotë që më jepni emrin. Pastaj të njëjtën gjë duhet ke pjesa e dritares së dialogut duhet për të marrë moshën, gjatësinë dhe qinin. Të gjitha këto i memorizoj në ku? Pra ku i memorizoj? Në disa stringje, pavarësisht se këto mund të jenë numra, po thjesht sepse kjo vlera që na kthen kjo pas është një string, pra një varg karakterësh. Më pas ne do shikojmë se si të bëjmë këto veprimet e tjera. Provojmë ta ekzekutojmë run java application. Shkojmë pak në input emri, pra jap emrin. Don sinar. Okej, shkojmë pak. Mosha 23. Vetëm që kemi pak vetë zgjatësia. 1.178.5. Okej, dhe gjinia në okej. Shikoni pak. Fond fare, po një me një dritare ndihmëse kam afishuar këto dënat që janë, dhe shkojmë pak më poshtë se si afishuar këto dënat. Emri, dënat se kanë, mosha, gjatësia dhe gjinia. Ja, vëmë okej. Dhe ja ku përfundoj, kjo pjesa e kësajt. Kjo ishte që ekzekutuam në fillim, përveç pjesës dritare se dolin fund me dënat, ishte për marrën e dënave në input. Po tani problemi është le të themi këtu që okay, emri është string e mora, po këtë në qëse dua ta kthej në një vlerë të tipit integer, sepse mosha, okay, është një numër i plot. Si mund ta kthej në numër të plot? Për të kthyer këto dhëna nga stringa në numër të plot, kjo mënyra këto, mund të ketë dhe mënyra tjetër. Pra, unë deklaroj variablin mosha, me një të tipit int dhe thras nga libëritë të Javas klasën integer, integer përfaqëson numrat e plot dhe duke thritur metodën parseInt dhe çfarë i jap në input si parametër jap këtë stringun të mosha input që e mora nga dritarja dialogut që vendosë mosha. Pra, jap këtë stringën këtu në input dhe kjo çfarë më bën gjithë kjo mekanizmi këtu ma kthen në një numër të plot. Pse, pra një string nga një numër, pra variabla string me variablen int, pavarësisht se vlerë ka njësoj, 23, 23, gjitha shumë, por realisht janë dy gjëra të ndryshme, nuk është e njëta gjë. Kështu që, se të thosh, më marrë një shembull në kështu, në qofë se këto dë hynë, në qofë se një mollë dhe një darë dhe janë frut, pra hynë kategorinë frut, pra nuk janë e njëta gjë, mollë është mollë, darë është darë, një shembull banal. Pjesa kur dohet merë edhe gjithë si më vendosa një numër me presin që fse mani me, në qofë se dua ta kthej edhe këtë numër me presin dhe ta përdor si numër me presin gjatësin, kështu që unë këtu e kam si string, stringën e kalen input këtu dhe këtu qëfar flas, flas në libërit e gjarës klasën double, double pik, metoda parse double, jap në input këtë stringën që kisha memorizuar gjatësin që dhash, që gjatësinë që mora nëpërmjet asaj dritare së dialogut dhe këtu e memorizoj që kjo variabla gjatësia variabla tjetër. Të njëjtën gjë duhet bëj edhe për gjininë. Gjinia faktikisht unë mora si memorizohet si string. Stringa është me dy thonjzave dyshe, edhe pse është një karakter. Një string në thonjza dyshe, edhe pse ka një karakter, me një karakter që është e tipit char që është në brenda thonjzave teke, janë dy gjëra të ndryshme, pavarësisht se duket sikur si vlerë kanë një të njëjtën gjë brenda. Pra nëse unë dua të marr vetëm karakterin, pra atë karakterin e parë asaj që unë thash në input ke kjo dritare e fundit, pra e bëjmë në këtë mënyrë, deklaroj një variabël char gjinia dhe te kjo stringa që është u gjinia pik input
aplikoj këtë metodën çaret. Çaret është sikur unë e zbërthej në karakterin vetë letrimet e streamit dhe indeksin e jap unë këtu indeksin 0. Indeksi 0 do të thotë sepse kjo stringa që unë kam dhënë, pra, qose marrim si shembull këtë stringën tu të dhënave. Kjo dhënave këtu nëse do ta ndaja në karaktere i bie duke filluar me indeks 0, këtu fillon gjithmonë indeksi numërimit 0, ashtu siç keni bërë vektorat, qose keni bërë C++ ose në C, fillon 0, h-ja është 1, d-ja është 0, h-ja është 1, e-ja 2 e kështu me radhë. Kështu që unë dua të marr karakterin e parë që thash m vendosa, se mund të kisha vendosur edhe diçka tjetër, por kush je m, pra çare të zerës, më dhe më merë pikërish atë mën dhe e më mërizon këtu ke kjo gjinia. Pastaj, që kam bërë? Të gjitha këto dhëna që i mora, i kam, kam kryuar një mesaj. Ashtë e mesajji që ne afishojmë fund fare ke atë dritarja që doli, ke dritarja që doli në output. Dhe ke mesajji që kam vendosë? Emrin 1, emrin që është këj emrin input plus emrin input, pastaj kam vendosur moshën, ja ku është mosha, plus variablin mosha, shikoni pa kam përdorë të variablet tani këtu, ha? Nuk i kam përdorë këto lartë, këto që isha bërë këthimin e vlerave. Pasta kam përdorë gjatësin, dhe ja ku është edhe gjatësia që kam bërë këtu, gjinin, dhe ja ku është edhe gjinia që është këtu. Pastaj kam përdorur, po nga Java Option Pane, shfaqen e këti mesajit me këtë metodën tjetër, dhe shi show message dialog. Kjo ishte show input dialog, për marrë dhe në input, kjo është show message dialog. Ka dy lloj mënyrash, kjo këtu, mesazhi, është edhe kjo tjetra këtu, këte vlerën nul tu dhe ta marrim kështu si që është default për momentin, ndoshta pak më vonë, tretojmë objektet edhe mund t'i rishikojmë. Pra, këto, dhe kjo është mesazhi që dhe shfaqet kje dritarja dialogut, ja edhe këtu mesazhi, kurse këtu e vetëmja ndryshimi këti të kësajt me po të njëtës metod me këto parametra të ndryshme është që ke kjo dritarja dytë i dialogut, pra ne në ke ekzekutim program dhe shfaqen dytë i dialogut, dhe shfaqet kjo këtu si për dritarës, dhe thot, kjo fraza këtu të dhënat personale, që këtu ke kjo e para nuk shfaqet që. Kurse ke një ishi këtu, janë 4 vlera që meren, që del edhe e ikona se çfarë lloj mesazhi është, është mesazh kapimi, mesazh informacioni. Kjo një që këtu ka pikën e çuditshme për përgjithësi. Atë pikën e falni, atë pjesën e inë informacionit. Atëherë fillojmë të japim informacionet me radhë në input lan. Sinon. Okay. E dyta ishte, ja ku është për kërkimin e moshës, 23 si shpar, gjatësia 178.5, ja ku është për të memorizu gjatësin të, ok, dhe gjinin në, ok, dhe shikoni pak, dritarja e par, ja ku është ia e informacionit, pra kjo është tipit 1, ja ku është kjo është message, këtu emri dritarës, kurse këtu ke rastin dytë, dhe shikoni pak që të ndryshoj këtu emri i dritarës. Ja ku është gjinia më, dhe japim OK, mas japim OK e sajtë, ja ku është dritarja dytë, pra ne kam përdorur dy herë për t'ju treguar të dy raste. Këtu nuk është me message, por është ky mesazhi këtu. Të dhënat personale, kjo është një informacion, emri, lasi nane, mosha, gjatësia dhe gjinia. Dhe OK. Dhe ja ku përfundon dhe ekzekutimi këtij programit. Tani, shikojmë variantin e dytë, mënyrën e dytë që kemi parë pjesërisht në tutorialet e tjera, është duke përdorë pikën e skandër. Unë nuk pa e heq atë, pa e lej pjesën asaj. Dhe mënyrën e dytë duke përdorë skandërin. Skandër, pra kemi thënë që të kërëjmë njërë objektin input për të marrë dënë një input. Objektin input. E kemi tos të emrin, që kemi përdojrë si emrë standard, po të emrin këtu nuk shëtë mund të ndryshem, e është emrë tim. Rëndësishme është që të skaneri këtu tjetë njësoj përdojrimi skaner, pra thrasim klasën skaner, kërëjem të objektin input, si e kërëjem me një skaner, dhe si parametri apin system.in, të thotë që unë marrë në input dëna nga sistemi. Shikoni pak, këtu është shtuar edhe import java util skaner, që faktikisht unë po ta hiqja këtë këtu, do kem gabime, por nuk ka asgjë për të qetësuar sepse shkoj këtu dhe të bëj
Import, klikoj 2 herë, import Java Object Scanner dhe ja ku shfaqet përsëri. Tash jemi në rregull. Për të bashkëpunuar me përdoruesin duhet gjithmonë kemi thënë këtu, dhe këtu kur ekzekutojmë jo nëpërmjet dritareve, siç pam pak më parë, dritaret dialoguese. Këtu të gjithë dhënat na shfaqen në konsol, këtu ke konsolin gjatë ekzekutimit. Pra duam në fillim të marr emrin. Kështu që përdor system.out.println emri, pra. Bashkëpunim me përdoruesin dhe duhet ti tregoj atit që jam duke kërkuar emrin për shkak. Dhe deklaroj një variabël string emri e kam quajtur. Barras me input.nextline. Shikoni pak, te stringat, qoftë dua përdor këtë metodën tu nextline për të marrë një rresht të tërë. Qoftë dua të marr vetëm një fjalë të vetme, përdor heq të line-in, përdor vetëm next, input.next. Pastaj për motion, këtu çim përdor një variabël tipit int direkt. Mosha 2, pse kam përdorur mosha 2 sepse është mosha kemi përdorur edhe një herë këtu variabël, kështu që dy variabële një të emër nuk mund t'i përdor brenda një program se më jep error. Ja po doni ta provojmë, shikoni mosha. Shfaqet gabim dhe thot direktu që është i deplikuar kjo variabël lokale mosha. Prandaj kam përdorur dyshin këtu. Përdoret next in për numrat e plot. Pastaj për gjatësinë, ja ku kemi këtu, kemi përdor double gjatësia 2, input.next double për të marrë numrat me presje, dhe fund fare për të marrë qinin, që është një karakter, kam përdor char qinia 2, sepse qinia kam përdor më lartë, shikoni pak input.next për të marrë një fjalë, si që ja thash, një fjalë, por se do përdor, ashtu si që kam përdor lartë për konvertimin, këtu si që përdor për konvertimin e stringës picturet 0, për një da teknik përdoret edhe këtu. Pra sepse kjo këtu që do japë unë në input nga përdorues është një string, le themi, një si string, .next, .charet 0 më merë karakterin e parë të asaj stringës. Dhe këtu këtë gjarë gjinia 2 më mërizohet e qitë a informacioni që unë të doja. Dhe shkryoj edhe këtu një të një si më lartë, mesajin 2, ku përdor emrin që mora, nga përdoruesi, motion 2, gjatësin 2 që mora këtu, gjinin 2 që mora këtu, dhe pasaj në fund fare, me një sistem atë print dhe në që mund përdoj edhe print fun që fëse do doja, dhe afishoj mesajnë e 2. Atër, bëjmë ekzekutimin, si pjesë e kësaj dhe shikojmë të dyja variantet. Atër, unë nuk i kam heqë pjesën asat, shu që i pjesë që të ekzekutojnë të dyja këto, po. Atër, këto këtojnë. Sinana, mosha, 178, njëtësia, që një mbë, dhe kërë është pjesa e parë që bëm me, dhe vazhdon programi se nuk ka përfunduar, të ashi është pjesa e dytë, mënyra dytë, dhe akum shfaqimi të konsol, emri, lon, sinana, mosha, 3, 178, që një, dhe ku shfaqet mesajin funfare këtu, këtë mesajin që kryon tu, mesajin 2 ja ku është emri, lansin nanaj mosha gjithësia dhe qinja. Ka që ishte pësaj përket këtyre dy shembujve që realisht zgjatën pak, po besoj se të kënë qenë pjesën të rëndësishme kje pjesa e mësimeve që ju të mësoni dhe përgatiteni. Këshilla ishte që të shikoni pak edhe vetë, bëni disa provat, sa ndryshime kje pjesa kodit, që të kuptoni më mirë gjërat të mundoni, dhe të bëni ato dy ushtrimet e tjera që denë pas zgjidhura që këj fali që dy bashka një gjithë si dy njës për këtë seminarin e tretë. Ju falenderoj dhe ridëgjohemi ke pjesë të tjera, të realit e tjera, ose kur të lidhemi edhe ndoshta në live stream. Për gjithë mirat, për çdo gjë, më shkruani. Jam në dispozicion.